Vllaznia u 17 i ka bërë një nisje shumë të mirë kampionatit të Siveçën. Në tre ndeshjet e para të kampionatit, ajo ka arritur të fitojë të gjitha duke qënë në krye të rënditjes me pikë të plota, po aq sa dhe Shkëndija Tiranës, dhe duket se këto dy ekipe do të jenë rivalet kryesore për titullin kampion këtë sezon. Interesant për ekipin shkodranë është golaveraxhi i tij shumë i mirë, me 9 gola të shënuar dhe asnjë të pësuar. Kjo tregon se skuadra funksionon ashtu si duhet, sidomos në prapavi, ku spikat për Thierry Çarri dhe mbrojtja me në krye kapitenin Isufi. Edhe në ndeshjen e djeshme, ato të javës së tretë të kampionatit të luajtur në Reshit Rusi ndaj Laçit, Vllaznia u 17 ka dominuar në të gjitha drejtimet, ka arritur të shënojë shumë shpejt 2 gola, fillimisht me anë të sulmuesit të Lezhë që në minutën e 10 me një gjuetje nga jashtë zone dhe pas 7 minutash ka shënuar një gol të bukur edhe mes fushore i Çardaku. Në pjesën e dytë ndërkohë do të vinte edhe goli i tretë dhe i fundit të kësaj ndeshje, shënuar nga mbrojtës i Sekja, i cili do të godiste saktë dhe fluturim thi një top të ardhur nga këndi dhe do ta dërgonte në rjet. Përfundimisht 3-0 dhe skuadra shkodrane vijon serinë e fitoreve. Sakaçi me fitore e ka mbyllur javën e tretë dhe Vllaznia u 19. Edhe ajo ka pritur në Shkodër ekipin e Laçit, megjithatë ka arritur një fitore disi më të vështirë, vetëm 1-0. Golin e vetëm të takimit e ka shënuar mesfushori Endi Ibrahimi në minutën e fundit të pjesës së parë. Ai ka goditur saktë me kokë një top të ardhur nga këndi dhe e ka dërguar ato në rjet. Pas 3 javësh kampionat, Vllaznia u 19 ndodhet në kuotën e 7 pikëve me 2 fitore dhe një barazim të arritur duke qenë mes ekipeve më të mira në renditje deri në këto momente.